15 majin, ditën e familjes, kopshti Ismet Sali Bruqa ja kushtoi dyerve të hapura. Kryefjale organizimit të fëmijëve dhe edukatorve ishin mesazhet që kanë në qendër familjen. Familja është gjithçka për të gjithë. Është një dashuri më vete. Është pikërisht ajo faliza e ngrohtë shpirtërore ku marrim dhe japim shumë dashuri. Kopshtin ne gjithmonë kemi vlerësuar si familjen tonë të madhe. Prandaj, unë edhe një herë dua t'ju them, mirë se keni ardhur në familjen tonë të madhe, kopshtin Ismet Sali Bruqa. Drejtoria Baci thotë se të gjithë bashk duhet që të kontribojmë që të kemi fëmijë të sigurt për të ardhmen dhe të denjë për shoqërinë. Familja është qeliza bazë e shoqërisë. Është institucioni i parë i edukimit. Është pikërisht ajo që të hapë rrugën dhe të orienton të ecësh e sigurt drejt saj. Por kopshti, kur fëmijët vinë jetojnë në këtë grupin me fëmijët dhe luajnë, mësojnë, rriten dhe edukohen me vlera njerëzore dhe qytetare, mësuesit përpiqen të mësojnë jo vetëm të dinë si ta hanë peshkun, pasi kështu ata do të ushqehen vetëm në një ditë, por ata përpiqen të mësojnë si ta zënë peshkun. Kjo do të jetë që të ushqehen për gjithë jetën dhe pikërisht do të jenë të sigurt. Ky është qëllimi dhe motoja jone punë. Të rrisim dhe të edukojmë fëmijë të sigurt drejt së ardhmes, qytetar të vlefshëm të shoqërisë, ku do të trashëgohen kultura, tradita e këtij qyteti kaq të lashtë dhe kaq të dashur për të gjithë Shkodrës sonë të dashur. Unë do ju këshilloja të japim fëmijëve modelin tonë më të mirë dhe sot të kënaqim e të gëzojmë të gjithë së bashku duke mundësuar që ata të rriten dhe të edukohen në familje të lumtur. Shfaqja me këngë, recitime, kërcime dhe mesazhe për fëmijët e bëri këtë ditë të veçantë në mesin e të vegjëlve.